E mirë prita. Do të që tu ashtë të mirë presë është një smundje apo një emërtim pak sa të fort që ka një tumor, ndoshta është e tepërt për ta thënë, por realisht kështu ishte. E vetëm ajo që mua më ka shqetësuar, do të thënë, ose më saktë që më tronditi, ka qenë vetëm jo se si unë do ta menaxhoja, se unë nuk pata kohë fare ta mendoja atë pjesë. Njerëzit që mua më kanë vajtur në mend në atë moment kanë qenë prindrit dhe fëmijët. Si dy kategori, le të themi, vulnerabël për sa i përket vendit tim që unë kam këta. Në shërbim prapë. Hm? E mendoj veten. Ti mat. Ai është, Ai është pika ime dobët. Atë kam menduar të parë, absolutisht po. Pastaj? Vendimet shumë të vështira për të marrë në atë moment. Vendimet, unë kam trajtuar si çdo gjë që gjërat delikate, të forta, vendimtare, i ndaj me familjarët e mi. Duhet ta theksoj që kam një ekip familjarësh të mrekullueshëm. Për këtë do janë të tillë, nuk diskutohet, por e kam fjalën për njerëz që i shikojnë gjërat me gjakftotësi,